E bugur, në fakt, ndërkohë do të flasim në këto qase për një nga mamat më cool të showbizit shqiptar, që është një vajzë së cilës i fillon emri me Q, Chelsea. Çegiçi. Çelieta është ajo, Çelieta që Çelieta që na shkon mendja tek këngët e saj. Tek këngët e saj të dikurshme sepse ka disa kohë që nuk është më aktive në skenë, edhe pse her pas here shfaqet në ekran, por nuk ka patur projekte të reja kohët e fundit, megjithatë gjatë një interviste që ajo ka zhvilluar së fundmi radiofonike në Top Albania Radio, pikërisht në programin Live from Tirana, ajo ka folur rreth fillimit të vitit të ri shkollor të djalit të saj. Mirpo nuk kanë munguar pyetjet lidhur me projektet e reja muzikore, meqense ka pak kohë që këngëtarja nuk ka sjell ndonjë këngë të re për publikun, ajo thot ashtu kështu. Ashtu dhe kështu. Të mbahet mend filmi i famshëm edhe ashtu edhe kështu. Por ta shohim Çelieta, është brenda filmit apo ka dalë jashtë filmit? Kam një këngë për të bërë me Ardiçunin, thot ajo, ai që më merr përditë në telefon dhe unë i them se jam një çik me temperaturë. Pastaj ditën tjetër më zgjumi, zbuloi Çelieta duke shtuar me humor se Arditin e ka zënë belaja me të. Projekti i saj i fundit ka qenë Mke Haru në bashkëpunim me këngëtaren Mars, publikuar një vit më parë, pra një vit pa pasjell diçka të re, është shumë besoj për të, ndaj kuptohet arsyeja që publiku i saj janë ndjen mungesën. Lidhur me vitin e ri shkollor të Fernandos, që është biri i saj, në kushte pandemie, këngëtarja tha e shqetësuar kështu: unë sot në mëngjes, kur shkova tek shkolla djalit, ata donin t'i bënin agjën te koka për temperaturën dhe i thash që në asnjë mënyrë t'ia bësh te koka. Po ç'është kjo? T'ia bësh te dora, duke qenë se ka pak rrezatim, thot Çelieta, gjërat e tjera nuk janë në dorën tonë, duke shtuar se është mirë të qëndrojmë. Shiko, mua të qëndrojmë larg lajmeve konspirative. Po, e vërtet, po më bën përshtypje diçka se ç'që mund të ketë lidhje, ajo është termometër, por nuk besoj të ketë ndonjë rrezatim të madh që të mendoj edhe unë, as më tepër që është fiksi për shtashmi në periudhë pandemie, kështu të mos krijosh kontaktin, kjo është ideja. Kjo është për të shmangur kontaktet. Po ne te koka na bën të qetëve moj motor. Pastaj ne te koka çdo natë lëm telefonat tan. Atë pra, atë. Po mirë. Më të dëshëm janë telefonat tan, por gjithsesi këngëtarja tha se ajo nuk e ka që i fare vaksinën, duke uruar që të dalim sa më shpejt nga kjo situatë. Për këtë fundit urojmë të gjithë në fakt të dalim sa më shpejt nga kjo situatë, urojmë që të kemi lajme sa më pozitive të i përcjellim, ashtu siç jemi ne çdo ditë në transmetim përcjellim lajme të mira, lajme jo të mira, po e rëndësishme është të i përcjellim të mira të më shumë. Por me që jemi tek kjo, dua vetëm diçka fare të vogël, thonë se nuk ka lidhje me muzikën, por ajo që konstatohet së fundmi, domethënë, duke qenë se është dita botërore e zemrës, është konstatuar shumë më shumë po vret e zemra se sa vet pandemia dhe COVID-19. Pra, për fatin e keq. Për fatin e keq, realisht, dua të bëj vetëm një thirrje fare të shkurtër në këtë rast, që të kujdeseni për atë zemrën tuaj, sepse me atë zemrën doni njerëzit, me atë zemrën dhuroni paqe, dhuroni dashuri, prandaj ti jemi më të kujdesshëm sepse është ajo pjesa më e ndjeshme. Mirë, do shkojmë tani Çelieta me Kur këndoj serenat.